Ministria e Bujqësisë, Filltarisë dhe Zhvillimit Rural dhe Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë me anë të një komunikate për media kanë njoftuar se kanë tërhequr nga tregu produktet Aptamil 1 dhe Aptamil 2. Ky vendim vjen sepse përmes sistemit evropian të alarmimit të shpejtë për ushqim dhe ushqim për kafsh është pranuar një njoftim me numër 2026.1018 kategorisë Alert Notification lidhur me praninë e toksinës cereulide në formulë për foshnjë të prodhuar nga kompania Nutricia Zoic. Njoftimi është shpërndar nga autoritetet kompetente të Bashkimit Evropian përmes sistemit Rapid Alert System for Food and Feed për të gjitha vendet në të cilat produkti është distribuar, përfshirë edhe Republikën e Kosovës. Në kuadër të kontrolleve zyrtare të importit dhe verifikimit të gjurmëshmërisë së produkteve ushqimore, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka identifikuar se në Kosovë janë importuar sasi shumë të kufizuara të disa produkteve të ushqimit për foshnjë Aptamil me 19 januar 2026 nga një operator ekonomik i autorizuar. Produktet e identifikuara janë Aptamil 1 me 830 gram rreth 5 paketime dhe Aptamil 2 me 830 gram rreth 9 deri në 10 paketime. Pas njoftimit përmes sistemit RSFF, AUV ka kryer kontroll në terren me datë 9 mars 2026 dhe ka urdhëruar tërheqjen e produkteve. Inspektimet kanë konfirmuar se produktet nuk kanë qenë në shitje në treg, por janë bllokuar në depo dhe janë në procedurë asgjësimi sipas legjislacionit në fuqi. Bazuar në verifikimet e drejtanishme, nuk ka dëshmi që këto produkte të jenë shitur tek konsumatorët. Prandaj rreziku për konsumatorët në Kosovë konsiderohet shumë i ulët. Deri tani nuk është raportuar asnjë ankesë nga konsumatorët. Nga institucionet përgjegjëse është bërë se do të vazhdojë monitorimin e tregut për të garantuar sigurinë ushqimore dhe mbrojtjen e shëndetit të konsumatorëve.